Kjo parcel u nda për ndërtim të banesave dhe lokaleve afariste. Vendimin për këtë e mori Kuvendi Komunal në Skënderaj. Kështu prona publike në sipërfaqe prej 3000 metër katror i u dha për shfrytëzim afatgjat për 99 vite të vetmi të ofertues që kishte aplikuar. Por për ndërtimin e zonës ndërtimore ka kundërshtime nga opozita. Ajo që ka nuk pajtuar ministrin vendosi është që prona komunale më vdon për banesa, veç mas të edit faktin që komuna jun ka munges të pronave. Dy qertët që janë të ndërtuar aktualisht, të dyjet janë të duke ndërtuar në borët të shkollave, në afërsi 10 metra prej shkollave, sepse nuk kemi prona për qertë e për qështë tjera që kanë bëjmë interesin publik. Madje sipas Mehanit, kjo parcel po jepet në kundërshtim me rigjin. Veç vlera tokës kushton 1 milion euro, kjo prunë po jepet për 500.000 euro. Edhe përfitues është veç privati. Komuna ka mashtru të e paraqitë si numër të punësuarve nga investimi, punëtorë që kanë me ndërtu banesën, mas andej, mas 3 vjetë këtu mbetet. Asni i punësuar, rrëdhëmisht këta e paraqitë të më provohu me mashtru edhe me boni eskivim të ligjit. Prandaj ai bëri kërkesë për interpretim ligjor në MAPL. Natyrisht është obligim ligjor që të pritet sepse ministria e administrimit të pushtetit lokal le të themi i validon vendimet e kuvendeve komunale në raste të njëjta që janë në pajtueshmëri me ligjin ose jo. Mirë po se gjithçka është kryer sipas rregullave ligjore, e thot kryetari i komunës së Skënderajt Fadil Nura. E kemi prit edhe konfirmimin e ligjshmërisë me apeles dhe çdo procedurë është ndjekur me përpikimërin më të lartë. Nëse opozita është pjesë e kuvendit, i ka shtru e pytjet e tyre, nuk kam po që kam pas argumente, së të që tjetë, unë janë njëftë të drejten opozitës dhe i rinqil të këndërshtoj e të kritikoj, por në nuk mundi me mbet penga skuj dhe të me jetë për para, duke respektu në plëtni interesin publik të komunës. Si pas vendimit të Komisionit të Kuvendit Komunal, kjo pronë e paluajtshme do të shndërrohet në një pronë me ndërtim, gjelbërim dhe park.